Gjithare kur njerëzit kanë qenë devotshëm dhe kanë pas frigën Allahut Azogjen, ata kanë qenë të parit, kanë qenë të respektum e të nderum, kanë qenë të ngritun, të cilët kanë udheq me gjithë botën. Për këtë shkak na përmend me shpesher rastin e udhëhecësve musliman, si kur se përmendet Omer ibn Abdulazizi, rahimahullahu ta'ala, i cili ka qenë prijes dhe udhëhecës i muslimanve, prijes dhe udhëhecës i muslimanve, kryetar shteti, po folmi, në terminologjin e këti zamani, në kone të cilit, s'ka pas njëri dvarëfër të cilit kam pas mundësi me adhon zëqatë. S'ka pas ku i me adhon zëqatë. S'ka pas familje cila ka pas problem. Ama pse tek ai ka dominu në kirarhinë e udhëheqjes së shtetit të tij ka dominu drejtësia. Pse ka pas frikën Allahut Azogjel? Transmetohet se në tavolinën e punës së tij, në të cilën tavolinë ka udhëheq administratën e shtetit, i ka pas di qiri, dy drita. Kur ka shkrujt letra zyrtare, e ka dhejt qirin zyrtar, e ka kal dritën zyrtare, të shtetit, që i ka ble me parët e shtetit, që qanë e qëfar drejtësie. Kur ka dash me ledzu diçka për veti, e ka shimë atë e ka kal dritën e vetë private, që i ka ble me rogën e vetë. Që e ka ble me rogën e vetë. Kur ministrat, udhëhecësit kryetarë të shteteve, do të kishin pas frigën e Zotit, do të kishin ditë realitetin e xhenemit, si pasojë e padrejtësisë që e bëjnë, edhe do të kishin qenë të drejtë, do të kishin rujtë pasurinë që është kolektive, edhe do të kishin menaxhu me pasurinë e popullit me drejtësi. Kërët e shtetit do të këshin shfridzu në kohën e dur, në vendin e dur, vetëm për nevoja zyrtare, nevoja populore, për popullin. Kur thamë zyrtare, e cida është në të miren e kolektivit, jo për interesit e ti private. Kur telefonet do të shfridzoje për nevojat e popullet, do të ketë një telefon privat. Që kur të fole me familjen e vetë, të fole me telefonin privat, e kur të fole me kolekt e vetë, për ndonjë punë administrative të fletë, me telefonin zyrtar, edhe kur ta dhezë kerin e vetë, çkon për punë zyrtare, çkon me kerin zyrtar, e për punë private ta dhezë kerin e vetë, me naftën e vetë, me benzinin e vetë, vallaj gjendja e këtij populli, apo e dunjos për gjithësi do të kishin shumë më i mirë. Ama kur s'kan frigën e Zotit, ndodh ajo që ndodh. Korrupsion, manipulim, vjedhje, trasti të emanetit, anashkalim, edhe në përkombje të pasurisë kolektive, popullore, mos për kujdesje për premtimet e dhona, mos realizimin e premtimeve të dhona. Unë e vetëm një sen po tham, sikur se prijesit, ku do që janë ato, nësë po flasë shqiptarë, a i ke, për, komplet për gjithë po flasë, të kishim pas frikën e Zotit, vetëm kampanjën para zgjedhore, të premtojnë atë që e kanë për një me plan me realizumë, do të kishin shumë nivel të lartë ki popull. Apo kjo dunjo. Shumë më mirë do të kishin kjo dunjo. Që do të kishin realizu atë që i kam premtu. Se në basë premtimeve, popull i vatan. Ato asë qatë që i kam premtu, se kanë realizu. Nuk i realizojnë. Edhe nga në tjetër, lene se nuk realizojnë, por edhe në përkambin pasurin kolektive. Shtetërore, se pasuria shtetërore është pasuri kolektive gjithë popullit. Ai buxhet mirëmbahet nga buxheti individual i çdo qytetari. Sepse çdo qytetar paguon tatimet e tij, tornat e tij jep mujore, pse? Që të ketë administrat, që të ketë ministri si duhet, që ai kur të ketë nevojë për një dokumentacion, të ketë kush do të shërbejë atij. Që ai kur të ketë nevojë për mjekim të ketë kushta mjekon. Kur të ketë nevoj për mbrojtje të ketë kushta mbroj. Dhe kështu me radhë. Kur kështu të funksionoj, çdo kush ta merë për postin e vetë dhe ta kryjë me përgjithësi, të ketë frikën e Zotit, valla gjendja do të këshin maj mirë. E kur s'kam frikën Allah të azvegje, kur s'din as gjenet,
as mirat keqe. Por, çka zotë të tyre e kanë pasurin dhe parën, atër ndodhë ajo që ndodhë. Dhe këto informate në nuk i dim, sepse nuk kemi pushtetar, nuk kemi poste zyrtare, por ata vetë po i tregojnë, ngoni me diumet, botrore, por ato lokale, ngoni dëgjoni, dhe të shifni se qëfar flasin udhëhecit për njëri tjetërin. Thotë, fjalë mahnitëse, habitësh qëfar manipulime, qëfar padrejtësi, e qëfar zullume.